Futbolli vijon të jetë në udhkryq dhe pa një datë zyrtare. Mes ditën e kësaj të martë, Liga Profesioniste e Futbollit u mbledh në diskutimin e radhës, por këtë herë së bashku me deputetin Fidel Ylli dhe përfaqësuesit e Ministrisë së Financave. Pas një ore takim, presidenti i ligës Edvin Libohova tha se përgjigjen përfundimtare e presin nga kryeministri, ndonse thekson se për ligjin e sponsorizimit ende nuk është gjetur një gjuhë për bashkët. Është një hap pranë zgjidhjes. Problemet që u diskutuan sigurisht ishin në dy pjesë, në tre pikat më pak të rëndësishme për cilat ne gjetëm gjuhën e përbashkët dhe do kemi një prononcim nga Ministria e Financave së shpejti. Ndërkohë për ligjin e sponsorizimit që është themra e akilit e gjithë kësaj situate, debatuam duke propozuar dhe gjetur, po themi, atë që do jetë më e mira. Ministria me kolegët kërkoi kohë 2-3 ditë dhe deri ditën e premte do të kemi një përgjigje përfundimtare. Deputeti socialist Fidel Ylli tha se palët janë shumë afër një marrëveshje, ndonse mungon një vendim zyrtar. Ishte një takim, besoj që në të shumtën e rasteve problemet e ligës pothuajse janë të zgjidhur, kemi ngelur vetëm tek problemi i ligjit sponsorizimit. Besoj se edhe ministria ishte shumë bashkëpunuese sot, por me thënë drejtën kërkon një konfirmim edhe nga qeveria edhe për sa i përket faljes së gjobave, pasi nëse do bëhet kjo do bëhet me një ligj parlamenti, pra kërkon një vendim politik dhe nuk mund të bëhet një falje vetëm për ligën ose për futbollin, po do bëhet për të gjitha bizneset. Ditën e premte Liga Profesioniste e Futbollit do të zhvillojë takimin e radhës, ku pritet të vendoset përfundimisht dhe fati i futbollit në vend.